Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se dita e sotme ishte një ditë me diell, mbas rreshjeve, ne donim që t'i bënim një kontroll paraprak mbretërive tona, duke qenë se i gjithë përkushtimi jon është tek bletët tani për t'i shtektuar në sezonin e dimrit sa më të fuqishme, dhe për ato bletë që do t'i shtektojmë për në një kullot tjetër, që kullota e ardhshme është kullota e mares, t'i kemi sa më të fuqishme që prodhimi që të marrim të jetë sa më i madh ose sa më i kënaqshëm. Atëherë, sot duam që t'ju tregoj në zgjendje e kemi bletën aktualisht. Do ta hapim bletën, do shohim ushqimin, do shohim ushtrinë, pjellurinë, ato çfarë shohim zakonisht, por më e rëndësishmja është kullota ose ushqimi që ka mbretëria dhe pjelluria, ushtria domethënë që ka. Vazhdojmë tani, na duhet tymsja si gjithmonë, edhe heqim kapakun. Heqim kapakun tjetër, ushqysim me pak fjalë. Si që shihni, bleta është punë e saj dhe absolutisht në qetësinë e saj. Mund të themi që s'ka nevojë për tym, por gjithmonë duam që bleta të futet poshtë në zgjuha dhe ne të vazhdojmë kontrollin sa më thjesht dhe pa e dëmtuar bletën. Siç e dim, kontrollin e fillojmë gjithmonë nga korniza e dytë gjatë kësaj periudhe, sepse pjelluria bie pak mbas vjeljes së mjaltit, duke qenë se bëhen mashallah, duke qenë se bëhen dhe kurët përkatëse. Siç e shihni, jemi në kornizën e dytë dhe bleta ka mbledhur mashallah ushqim. Mund ta shihni mjaltin që shkëlqen. Ky është mjalti shtatorit ose mjalti i ri, për arsye se i kemi vjelur. Ky është mjalti që është vulosur dhe është për të thënë mashallah. Dhe nga kjo anë shihni si shkëlqen. Mashallah, e lëm jashtë dhe bëjmë kontrollin e kornizave tjera. Kemi parasysh që mos dëmtojmë bletë, sepse bletët acaron, duke qenë se ndjejnë aromën e njëra tjetrës. Siç mund ta shihni, në këtë kornizë kemi dhe pjelluri, edhe mjalt. Mund të shihni dhe pjelljet e reja ose larvat, domethënë mbi një javë, edhe larvat e vjetra që mbretëresha i le në këmbë për jo më shumë se 48 orë. Domethënë, një bletë e mirë tallohet gjithmonë në sezonin e dimrit, kur ajo në mes vendos pjellurinë edhe në pjesën anësore të kornizës, si në këtë rast, e mbulon me ushqim ose e vesh të gjithën me ushqim. Pra, jemi në një këmbë të mbarë në këtë koshere. Vazhdojmë dhe me kornizën tjetër. Dhe në këtë kornizë mund të shikoni që ushqimi është, për të thënë mashallah, kemi dhe pak polen. Mashallah. Siç e shihni, jemi data 27 shtator, dhe bleta ka mbledhur ushqim mjaftueshëm për të kaluar sezonin e saj dimror. Mashallah.
Vazhdoj me kornizën tjetër. Dhe në këtë kornizë kemi ushqim dhe pjelluri, dhe pjelluria është e kënaqshme. Siç mund ta shihni, kemi dhe pjellje të vulosur, por edhe ushqimin dhe polen. Ushqimin absolutisht e favorizon shumë koha, sepse siç e kemi thënë dhe në videot e tjera, nuk duhet kemi as vetëm shi, po as vetëm diell. Duhet një alternim i kohës. Okej, dhe në këtë kornizë kemi pjelljen e re, siç mund ta shihni në gypat. Kjo është një pjellje, domethënë pjesa këtu janë larva 3 ditore, ndërsa pjesa tjetër mund ta shikoni edhe qumshin që është vendosur tek larvat. Lëngu mbretëror, siç e thomin ne. Edhe në këtë ja ku kemi dhe mbretëreshën, mrekullinë e kësaj koshere. Pra, siç e shohim, kjo koshere është në rrugën e duhur për sezonin dimror. Kemi thënë gjithmonë që në momentin që shohim mbretëreshën, kontrolli jon bëhet shumë më i thjeshtë, sepse nuk rrezikojmë asgjë në mbretëri. Siç e shihni, edhe në këtë kornizë kemi ushqim. Mashallah, ushqimi është i kënaqshëm. Për gjithë ju që thoni ushqimi ushqehet, e ke ushqyer bledën, jo, ne bledën nuk e ushqejmë. Ajo që ka bëjmë ne është që mbas vjeljes së mjaltit, ne i lëm ushqim bledës, nuk ja marrim të gjithë. Që do të thotë, nëse kosherja ka 10 korniza, ne nuk i marrim 10 korniza, po i marrim më pak se 8, 7 varet, domethënë se sa ushqim ka mbledhur ajo. Ndërsa pjesën tjetër ja lëm në zgjua, që gjatë periudhës kushtit, ku temperaturat janë të larta dhe bleda nuk ka shumë ushqim, ajo e ka ushqimin brenda. Tani, siç kemi thënë gjithmonë, domethënë te kornizat e fundit nuk është se duhet të shohim ndonjë gjë. I shtym, ose më saktë i kthejmë në pozicionet e veta kornizat, sepse është shumë e rëndësishme që bletat mos humbasin udhën e punës, ose më saktë rendin e punës. Opa. Edhe vendosim dhe kornizën e fundit. Edhe kjo mbretëri është gati për sezonin dimror, se siç e pam, kemi dhe ushqimin, kemi dhe mbretërinë, domethënë pjellurinë që është e kënaqshme, edhe nuk i mungon asnjë gjë për ta shtektuar në shtektimin e arshëm ose në kullotën e arshme që kemi maren. Kjo ishte ajo që unë doja t'ju paraqisja sot, edhe ju falenderoj që më ndoqët.